Përshëndetje të ndëruar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve të orës 15 në RTK. Ju njohim me informacionet kryesore të ditës. Presidentja e vendit Vjosa Osmani ka deklaruar në një intervist për BBC-n se Kosova po pret refugjatët afgan me zëmërgjëci, duke përmendur se edhe ajo vet ka qenë refugjatët dhe se ndjen këtë situatë. Osmani ka thënë se Kosova është e gatshme të ndihmoj edhe si shtet tranzit për refugjatët afgan, sepse si pasaj vetëm kur punohet bashk do të arrijet të ndihmohen. Presidentja përmendi këtu edhe rastin e Kosovës kur u çlirua nga regjimi i Serbisë. Ndjekim një deklaratë të presidentes. Ne treguam gatishmërinë tonë pa ezituar për pranimin e refugjatëve. Për numrin e sakt po diskutohet, por nuk do të jemi vendi që do t'i thotë jo këtyre refugjatëve, këtyre njerëzve në nevojë derisa kemi hapësirë. Në fillim kemi menduar se do të ndodhë pas disa jave e do të kemi kohë për t'u përgatitur, por duket se nevoja për disa është më e madhe. Jemi në kontakt me partnerët tanë Amerikan dhe do të dihet pas 2 apo 3 ditëve koha e sakt se kur do të vinë refugjatët e parë. Është me rëndësi që së pari si njerëz e më pas si lider të tregojmë leadership në këto situata të vështira. Duhet të kuptojmë se nëse nuk punojmë së bashku, nuk do të jemi në gjendje të kemi sukses. Rasti i Kosovës tregon këtë. Vetëm kur Shëbaja, Britania dhe antarët e NATO-s punuan së bashku, arritën të amposhtin regjimin e Miloševićit dhe të sillin paqe jo vetëm në Kosovë, por në të gjithë Ballkanin perëndimor. Ministria Punëve të Jashtme ka njoftuar se 4 shteta së Kosovës janë evakuar nga Afganistani. Në njoftim thuhet se që nga përkeqësimi i situatës atje, ministria ka qenë angazhuar për të identifikuar dhe ndihmuar shtetasit e Kosovës me qëllim të largimit sa më të shpejtë nga Afganistani. Kjo ministri vazhdon të mbajë të hapur linjën emergjente dhe është në dispozicion të ofrojë ndihmë të gjitha rasteve të reja që eventualisht mund të lajmërohen në periudhën në vijim. Ndërkohë, presidenti amerikan Joe Biden ka thënë se trupat amerikane mund të qëndrojnë në Afganistan për të ja fatit të tij të tërheqës pasi luftëtarët taliban të armatosur i mbanin të ikurit të dëshpëruar të mos arrinin në aeroportin e Kabulit. Presidenti amerikan Joe Biden dëshiron që forcat amerikane të largohen deri në fund të këtij muaji, por deri në 15.000 qytetarë amerikan janë bllokuar në vend. Presidenti Amerikan tha për ABC News se trazirat në Kabul ishin të pashmangshme. Qeveritë e huaja po forcojnë transportin ajror të qytetarëve perëndimor dhe afganëve që punuan me ta. Washingtoni është zotuar të evakuojë të gjithë qytetarët amerikan të mbetur, së bashku me rreth 50.000 deri në 65.000 afganë, siç janë ishpërkthyesit e ushtrisë amerikane. Në total, Amerika ka evakuar më shumë se 5.200 njerëz deri më sot, përfshirë 2.000 në 24 orët e fundit. Pentagoni u ka thënë gazetarëve se synon të zgjeroj transportin ajror në 9.000 persona në ditë. Rreth 4.500 trupa amerikane janë në kontrollën e përkohshëm të aeroportit ndërkombëtar Karzai në kryeqytetin e vendit, por luftëtarët taliban dhe pikat e kontrollit rrethojnë perimetrin. Që nga djela, 12 persone janë vrarë në dhe përreth aeroportit, ka thënë një zyrtar taliban për agjencinë e lajmeve Reuters, dhe këtë shkaktuar nga të shtënë armësh. Talibanët po bllokojnë afganët që të mos hyjnë në aeroport pa dokumente udhtimi, por edhe ata me autorizim të vlefshëm janë përballur me vështërsi. Burimet e inteligjencës kanë thënë për BBC-n se Biden i kishte kuptuar mirë rreziqet e tërheqjes së tij, por ai ishte i ashpër në vendimin e tij për t'u larguar këtë vit. Të mërkurën Fondi Monetar Ndërkombëtar pezulloi çasjen e Afganistanit në 440 milion dollar në rezerva monetare, një veprim i nxitur nga Thesari Shëbas për të parandaluar rënjen e fondeve në duart e talibanëve. Presidenti Afganistanit, Ashraf Ghani, i cili u largua nga Afganistani, pasi forcat talibane u përfshirë në Kabul të dielën, ndërkohë tha se ai thjesht kishte ndjekur këshillën e zyrtarëve qeveritar. Ka përfunduar periudha aplikimit për të regjistruar si votues jashtë Kosovës, ka thënë zëdhënësi KQZ-s Valmir Elezi, si pas të cilit ende nuk dihet numri atyre që kanë aplikuar. Ndërkohë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u amundëson të gjitha partive politike në vend që të bëjnë përmirësime apo korrigjime eventuale sa u përket listave të dorëzuara për certifikim për zgjedhjet lokale. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në datë 16 gusht ka përfunduar me pranimin e aplikacioneve nga ana e subjekteve politike. Pra deri në këtë kohë subjektet politike kanë mundur të dorëzojnë listën e tyre me emrat e kandidatëve. Më njëherë pas kësaj date, duke mbështetur në planin operacional të miratuar nga ana e KQZ-s,
zyra për regjistrim të partive politike dhe për certifikim, ka filluar të komunikoj me subjektet politike lidhur me mundësin që këto subjekte të bëjnë përmirësimet apo korrigjimet e mundshme lidhur me aplikacionet dhe dokumentacionin të cilin e ka ndorzuar. Një komunikim të tillë, zyra për regjistrim partive politike ka pasur me të gjitha subjektet politike tek të cilat është pare në vëjshme që do të bëhen përmirësime. Ndërko, Partia Demokratike e Kosovës ka akuzuar Ministrinë e Arsimit se ka dështuar të bëjë përgatitjet e duhura për fillimin e vitit të ri shkollor me kohë krahas situatës së rënduar nga përballja me pandemi COVID-19 dhe rritjes së numrit të rasteve të infektuarve me virusin Delta. Antari kryesisë së PDK-s Muzafer Shala në një konferencë për media ka ngritur një sër shqetësimesh në lidhje me situatën e fundit me pandeminë, duke thënë se vaksinimi do të duhej të ishte i obligueshëm për të gjithë personelin e arsimit nga parafilor deri tek ai universitar. Kosova po shkon drejt byrjes së sërishme, për shkak të kësaj menaxhimi, sepse në rrethana ku pandemia nuk ka përfunduar ende, Ministria e Arsimit dështoi për të bërë përgatitjet e duhura dhe me kohë. Jeni nga sektorët që do të goditet më së shumti, duke të jetë sërish arsimi dhe fëmijët tanë që do të besin në shtetin, pa një perspektivë të qartë shkollore. Fatkeqësisht, ato që kemi paralelnuar me kohë, si Parti Demokratike e Kosovës, tashmë në pëndodhe, për shkak se qeveria Kosovës, më konkretisht Ministria e Arsimit, nuk e ka shfrytzuar pushimin e gjatë verorë për t'i bërë të gjitha përgatitjet e duhura që fëmijët të kthehen në bankat e shkollës normalisht dhe që personeli arsimor të jetë i vaksinuar i tërë dhe me prioritet. Madje, duhet që vaksinimi të ishte i obligueshëm për të gjithë personelin, prej arsimit parafilor e deri tek ajo universitare. Do të kalojmë tani në informacionet e fundit sa i përket situatës me pandemin COVID-19 në vendin tonë. Dhe si pas Ministrisë së Shëndetësisë, si pas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, nga 11.373 testime, 2.236 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 8 raste të vdekjes, ndërkaq në 24 orët e fundit janë dhënë 22.119 doza të vaksinës kundër COVID-19. Sot gjithashtu janë shëruar 130 qytetarë, ndërkaq në total numri rasteve aktive është 14.249 qytetarë pozitiv me virusin COVID-19. Ndërka shritja e numrit të infektuarve ditëve të fundit ka bërë që të rëndohet situata në spitalet e Kosovës. Shërbimi Spitalor Klinik Universitar i Kosovës ka njoftuar se në klinikat për COVID në ÇKUK dhe në spitalet e përgjithshme janë duke u trajtuar 626 pacientë me COVID-19. Sipas njoftimit, 527 janë të konfirmuar pozitiv me koronavirus, derisa 26 prej tyre janë në gjendje të rëndë shëndetësore, derisa 470 gjendën në oksigjenoterapi. Rritja e numrit të rasteve ka bërë që qeveria e Kosovës të miratoj masat e reja anti-Covid. Me vendimin e ekzekutivit nga 20 gushtit, dalohon dasmat dhe ahengjët, mbyllen lokalet e natës. Gastronomia punon vetëm deri në orën 22:30 dhe duke bartur maska në ambiente të mbyllura. Kryetari Aleancës Kosovare të Biznesit, Agim Shahini, tha se vendimet e qeverisë që kanë të bëjnë me masat e fundit janë kundër thënëse më njëra tjetërën dhe janë marrë pa një analizë të mirë. A i theksoj se këto masa po ju shkaktojnë dëme bizneseve. Nga e kalura na ka tregu se qeveria shpesh merë vendime kundër thënëse njëna me tjetërën, njës nga fakti se para disa jave morë një vendim të pa analizuar mirë dhe hapit e tërë ekonomin pas një kushtë. Kurse pa e logaritur që diaspora jënë po vjenë, po hapet ekonomia qytetarët e vendit pa vaksinuar, të pa ndërgjeshëm dhe të përgjeshëm për mbajtjen e distancës dhe rujtjen e shëndetit publik, dhe kjo krijoi një numër të madh të infektuarve, e që kjo e shtyri qeverinë e vend të merë disa masa kufizuese të cilat mendoj që e kanë dhe bartin humbjen në ekonomi, por qeveria duhet të ketë një analizë të thukt se cilat janë humbjet
në mbyllje apo cilat janë humbjet në shëndetin nëse janë vazhdojmë kështu si që janë pa kufizime. Kryetari Odës së Hotelerisë dhe Turizmit Hysen Sogojeva deklaroi se ka filluar anulimi i dasmave nga kontaktet që ka pasur me pronarët e restoraneve pas vendimit të qeverisë. Ai tha se pas rritjes së numrit të rasteve kanë respektuar vendimin, por nuk do të pranojnë asnjëherë mbyllje totale. Po, s'pari ne, para se me marrni këtë vendimin e fundit, ne patëm ta kemi një ditë përpara me ministrin. Edhe u dakorduam që deri në 150 vetat mbahet. Do të ai një dorësmë tek këto, me kusht që një kërkue testin negativ ose bile spoku vaksinë e parë. Mirë po, dyfishimi ose të thamë ashtu trefishimi i rasteve, do të thotë na qiti të gjithë dhe prej sistemit, dhe në një farë forme, kur e pamë rastin 2000 e dishka, dhe vendimin e masave që i prezentoi ministri në kabinetin e qeveritarë, do të thotë ne në parem u pajtum se mbilë që ta shëndetit. E vërteta që ne ka dëmtu në këtë rast, dëmtu në ka dëmtu si dëmës bizneset, sala dasma, estradën e shumë gjona tjera, mirë po, kur marëm parasysh një numër ka që i madhë, atër kur e pyetje shëndeti, do të më pajtu edhe me. Një aksident i rënd ka ndodhur sot në autostradën Ibrahim Rugova, ku përpasoi një person ka humbur jetën dhe disa të tjerë janë lënduar. Lajmin e ka konfirmuar zyrtari policor. Në orën 13:09 minuta, policia ka marrë informatën për një aksident trafiku në mes të dy veturave në rrugën Prizren-Suarek. Nga ekipi mjekësor në vendngjarje është konstatuar se një person ka vdekur si pasojë plagëve të marra në aksident. E disa të tjerë janë lënduar, njoftoi policia. Ndrojmë temë të informacionit, sot në orën 17:00 në varrezat e dëshmorëve në Marinë të Skënderajt mbahet ceremonia e rivarimit të dëshmorit Muhammed Busliu nga fshati Ozdrim i Skënderajt. Në këtë ceremoni pritet të marrin pjesë edhe zyrtarët e shtetit nga niveli qendror lokal. Rivarrimi i dëshmorit Muhammed Busliu do të bëhet në ceremoni të organizuar nga Komuna e Skënderajt. Organizatat e dalja nga lufta e UÇK-s, Forca e Sigurisë së Kosovës dhe institucione tjera relevante. Dëshmori Muhammed Musliu ishte pjestari UÇK-s dhe është vrarë në mars të vitit 1999, por 22 vjet ai konsiderohi i zhdukur. Mbetjet mortore të tij janë gjetur rreth 6 muaj më parë në Polanë të Istogut, fshati kur i banuar me serb të Kosovës.